në datën 29 shtator, kryeministri në një komunikim publik kërcënon nën komisarin Nuhu duke quajtur horr, i cili është kthyer në hero, që ka penguar hetimin dhe ka përdorur rastin për të marrë azil politik. Ka kërcënuar, i është kanosur komisarit në kushtet e të qenurit në detyrë shtetërore, ka ndërhyrë në punën e organeve hetimore, pasi prokuroria kishte filluar paralelisht dy hetime, dhe me deklarimin e tij kryeministri paracaktoi rezultatin e hetimit, e vendosi se si ai duhet ishte ku të mbrohej djali i deputetit dhe të denigrohej, të poshtërohej dhe të dënohej nën komisari Nuhu. Nisur nga sa më sipër nga deklarimet e kryeministrit Rama, ai ka kryer tre vepra penale referuar kodit të procedurës penale. Së pari, kanosje për shkak detyrës ndaj komisarit Emiliano Nuhu. Së dyti, ka ndërmarr veprime për fshehjen e së vërtetës. Dhe së treti, kanosje për të mos kallëzuar ndaj komisarit Nuhu. Veprime këto të cilët dënohen respektivisht 2, 3 dhe 4 vjet burg. Sepse kryeministri i vendit nuk i është kanosur dhunusit, po i është kanosur dënonësusit. Dhe ky është fakt publik. Së dyti, çdo pretendim i lidhur me deklarimet e komisar Nuhu, edhe në i pyetjet në kolegu tuaj këtu, mbas tyre deklarimeve djali deputetit ndodhet në arrest në burg.